Ministrët e katër maj u shfaq premiera e shumë pritur në teatrin shqiptar, produksioni teatrit shqiptar Vdekja e Dantonit nga Georg Büchner në regji të Dino Mustafiçit. Dhe më pas këtë të hënë, kjo shfaqje përjetoi edhe reprizën e parë dhe repriza tjera në vijim, e dim se repriza tjetër e radhës do të jetë me katër qershor. Drama, edhe pse e shkruar në vitin 1835, akoma kur Büchneri nuk i kishte mbushur 22 vjet, vazhdon të jetë aktuale edhe sot dhe është vënë në skenë në shumë skena botërore. Drama paraqet revolucionin francez, paraqet periudhën e sundimtarëve të revolucionerëve dhe sundimit të revolucionerëve dhe një herit edhe përçarjen mes tyre. Për shkak të subjektit të Büchnerit, kjo shfaqje, ky projekt është dramatizuar me fragmente nga përfatëkesh nga realiteti jon i hidhur nga dramaturgja Zhelka Udovic-Pleshtina. E veçanta e këtij projekti ishte se kjo shfaqje pas 15 viteve e solli në skenë edhe aktorin të talentuar dhe shumë të denjë në punën e vet, Refet Abazin. Dhe përveç Refet Abazit dhe përveç disa aktorëve të trupës të teatrit shqiptar, në këtë shfaqje energjitë pakursyer dhe entuziast deri në fund sollën edhe vet studentët. Studentët nga Universiteti i Tetovës, pra të aktrimit dhe po ashtu edhe studentët nga Universiteti i Shkupit. Për të folur pak më shumë rreth kësaj energjie, rreth këtij bashkëpunimi që kanë pasur këto studentë, unë këtu në studio kam dy studente. Është ajo Ajshe Huseini, mirëmëngjes Ajshe dhe mirë se erdhe. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Dhe Kujtime Ahmeti, mirëmëngjes Kujtime dhe mirë se erdhe. Faleminderit. Fillimisht dua që uroj për shfaqje që patët premierën më 24 maj, kene qenë të përkryera. Ajshe, do të di se si erdi puna që si u bëa për zgjedhja juaj në këtë shfaqje? Për zgjedhja jo, normalisht... Si erdi që të jeni pjesë kësa shfaqje? Kush ju informoj, kishte audicion? Po, kishte audicion. U informuam në përmjet teatri shqiptar, që kishin bërë shpalje për audicion. Kishte normalisht kushtet e vetë audicionit, lezohet veprat, qjedhet një monolog, përgaditje. Pra kishte lezoni veprën, Vdekja e Dantonit, dhe më pastaj... Dhe më pastaj zgjedhin një monolog nga vepra, figura revolucionare, të me thonë gjithë shka ka të bëje me veprën, u përgaditëm, shkuam në audicion edhe për fatë mirë u pranum. Në audicion kush ishte vetë regjisori, Dino Mustafiçi? Po, vetë regjisori. Dhe asistenti Ibrahim Gjemaili. Dhe Ibrahim Gjemaili. Do me thënë, kurse përzgjedhja, kujtime përzgjedhja monologut ka qenë e lirë, e ju e? Po, e lirë, e jonë. Do me thënë, na e kishim drejtën e përzgjedhjes monologut që atë duhëm, dhe zgjodhem disa si mëndojshim se neve në përshtatën edhe jonë matë mirë për ne, dhe u pregaditëm, shkum në audicion. Dhe patë trem, kaloj gjithë shka në regullë? Po, kishte sepse nësi studente ishte hera e patë që shkojmë në audicion edhe plus një regjisor si Dinoja, ishte ajo trema se është shumë regjisori mire, para herë në audicion, ishte e bon të tremat vetë, në mirë po... Ja dolet, përse ja dolet. Për para se të vazhdojmë bisedën, duat theksoj se në këtë shfaqje ka pasur edhe student tjertë, tua përmend të emrat, ka qenë, do me thëmë, prej studentve, do me thëmë, ka qenë Gzim Zhjerka, ka qenë mentor Kurti, këto janë prej Shkupit, pastaj ka qenë, a ishen këtu e kemi dhe kujtimen, ka qenë Fatoni edhe Taulanti. Po, ka pas edhe aktor që të sa po diplomuar, me thonë Sokoli, Sokolaj Rujlaj, Berati, Berat Mamuti, Ilir Reqi, Ariani, me thonë aktor Trinj. Dhe të gjithë këto student, me që dashur, kanë luajtur për kraj Refet Abazit, Lurana Ahmetit, Fisnik Zeqirit, Musbajdin Qamilit, Osman Ahmetit, Hamdi Rashiti, Gens Mirzo, Amernis Ivanovska Nokshqiqi, Aida Elezit, Ilir Reqit, Sokol që i përmendëm, Azdren Selimit, Besfort Idrizit, dhe këta që i përmendëm nesa, po i përmendëm Berati Ariani. Vërtet një ekip shumë e madhe. Ajshe? Shumë. Si shte ndjenja, si e përjetua të gjithë këtë pjesmarje në këtë shfaqje spektakulare, aq më tepër kur kemi një numër të madh të aktorve? Si u gjindët? Se di, nuk e di. Na pritën shumë mirë. Na pritën shumë mirë, dhe me thënë,
nuk na konsideroni si student, si tri, po si shok, si shoqe edhe shumë, në u bashkangjitën në atë energjin tonë, në trinin tonë, mm-hmm. gjithë teatri, edhe për këtë do desha t'i falimderoj shumë. Na kanë bëtë në dijemi si në shpi. Normalisht ishte treme madhe, është... Jam profesionista. Profesionista, trupe madhe, Dino Mustafiq, Refeta Bazi, jo, ishte... Plus profesor jo. Shok, se dik. Për, kemi kalu shumë mirë, unë për vete jam djejtë shumë mirë, si në shpi. Në me thëmë, keni pasur pritjen, keni pasur tretmanin, tretimin e duhur nga ana e aktorve profesionat. Vine më shumë se sa keni pritjen. Vine më shumë edhe ishim shumë rahat se ato nuk bëshin dallim se jon profesionista dhe jon aktor, po u bashkangjiten me ne dhe ishin sikur ne, kupton, atë energjinë e rinisë edhe mm-hmm. në fakt edhe ne që shkuam aty u sulëm si një frym tre se e di na kshyshin si fëmijët e teatrit. Na lazdrojshin shumë, pak, edhe, na përkthelën shumë. Ju kanë përkthelur pak, por domethënë edhe energjia juaj, mos harroni se edhe energjia juaj ka ndikuar tek ata, domethënë ka qenë energji ndërsjellët edhe nga aktorët, ne aktorët profesionalë, domethënë ne i presim juve studentët dhe shpresojmë që sa më parë të kisheni. E njihnit më parë Dino Mustafishin? Regjisorin? Kështu personalisht mendoj jo, ama kom pa shfaqet Dinos. Absolutisht, po, do me thonë dhe një vepër. Tregimet e Harmsit dhe kom pa të komedia dhe më kalon shumë për shtypje, kom thonë atëherën se të ky regjisor nuk e di kur njëra dhe mund të vije mundësia në herë të lumë, se ka qenë shumë shfaqe e mirë dhe më kalon për shtypje kur ndëgjova audicioni, isha të mendua, atë shkoja, më shkoj, se Dino Mustafiq, në atë rastin që kom pa shfaqen edhe kuptoj se o regjisor shumë i madh. No, dhe ja që t'u dha kishanse dhe u bëre pjesë e shfaqjes, do me thënë, është një mundësi shumë e rallë. Mos harojmë se të luash në shfaqje të Dino Mustafiqit është edhe shkollë më vete. Shkollë më vete, shumë e vete. Edhe pse. Aishe, cilën shfaqje, ke parë shfaqje të Dinos? Po. Se është radha e tretë që bon në teatri shqiptarë. Po. Generalin e ushtrisë, operën e lypsarve. Mirë, po s'ke njerë i këtu ato të shumë. Këtu nuk kam briti shfaqjet e teatri shqiptar, po e kam pa një shfaqje në Prishtin, dhe heraj parë që shfa shfaqjet Dino Mustafi, që dhe, se di, unë jam knatë shumë, bashashtu spektakl, dhe shë, o zot, qa o kë njeri. Seriozisht, ishte, edhe prej atë moment, nuk do të exageroj, po prej ati momenti u bo njëndër ondrat e mi atë jem të, dhe shë, të kaloj aty në shfaqje, s'ka lidhe që bëjnë. Vesh t'jem një herë. Po, shumë e kishim ndër një kohë me vajtë. Po ju kishim më shumë se zë një kohë. Më kishim se këni ba një kohë, këni qenë gjatë gjithë kohës, jo gjatë gjithë kohës në shumicën e rasteve, në skenat, ku në skenat vulminozet, masovike, ku keni qenë pjesë e vetë në skenë. Po, atë mirësisht, edhe kjo në gëzonë shumë. Po, edhe vërtet jeni keni lënë përshtypje tek publiku. Dua tani pak ajshe si ishte të luash për krah profesorit, Refeta Bazit. Kishit atë mbështetjen apo mos shumë të ishte prekupuar me rolin e vetë? Pa tjetër. Profesori është profesor, gjithkundi. Po, ne jemi mësu, dhe me thënë, ta kemi profesorat, ligjerusin, atë gjithmonë për krah. Po, asë njerë nuk e kemi pa në skenë, dhe me thënë, se ka bo një pa ust madhe, 15 vite. Edhe ishte, do me thonë, lese është shkollën vetët e t'jape mësim, po është edhe shkollën vetët a shojsh në teatrë. Do me thonë, është dy shkolla, profesori. Edhe fantastik se di. Që t'jepet njësia dhe një farë mënyrë t'ja vjedhish edhe zanat, po mërë ishe në skje. Po, i normalisht nuk kanë dhejta, anash nga kanë dihmu. Se kur, gjatë provave, kur profesori Refet ishte në skejnë bon të prova dhe ne krejtë më lidhe shimë masë dhe tu adin me shumë vëmendje tu i pasi cilin detalj me avijen zanati. Ashtu tu, knatë, po, samirë. Shumë. Një rast i veçantë. Tani që këni qenë pjesë të kësaj shfaqe të madhe profesionale, është një përvoj plus për ju, është një pjekuri në skenë, jeni pak mëse të gatshme për të hedhur edhe në shfaqe projekte tjera profesionale? Po, në base po. Është pak edhe ajo friga, o, kjo është serioze, nuk është fakultet, është pak ma... është edhe trem, është pak... është përgjithsi maj madhe. Normalisht, del me një horizont tjetër, edhi, nuk është ma fakultet, familiarizim, jem su me të njëtit njërës, e shojsh se e nesër dhe duhet punojsh, jo vetëm me 20 ma shumë veta, po dhe duhet me gjithë aktorët, e ku ta di unë, ka projekte e projekte, edhe është pak... është si një mësim që... Duhet për kushtim, duhet për kushtim. Mirë, po është një eksperiencë shumë e mirë, në atë bagajin tonë që ne e kena me shkuj fakultetit, edhe vishë me një sferë tjetër profesionale, mësoj shumë gjëra, do më thonë, qka duhet bëhet, qka s'duhet bëhet,
edhe është një plus për neve. Do më thënë, kryesh një eksperiencë pak ma plus. Formohesh në atë profesion. Nuk dishoj në gjithë atë që e thoni. Dua të më përmendni pak si e përjetuat Duart Rrokitjet në fund ovacionet. Kishe Duart Rrokitjet të pandërpere që zgjatën shumë për këtë shfaqje. Si e përjetove kujtime? Shumë mirë në ka prit publiku, sa që në kur dishim edhe s'dishim shka të bojmë. Ati se te për kanë Duart Rrokit. Mirë po, ishte një ndjenjë nuk përshkruat, ishte shumë mirë. Është një feedback më në fund që aktori kërë e merë prej... Në kam pritë te për mirë. Ska dhurat më të madhe... Me kishë nduar Rrokitjet e para. Po, me që ju dole të përshëndetet të parët. Ajo ishte ma emocion se sa krejt shfatja. Dhe ishëm të dalim shune, jemi të këshin një e tjetra në ditë me kërë. A u mbarua. Mirë. Tani për gjithë teleshikuesit duhet përmendi se Aisha e tje në Universitetin e Tetovës, cili vit dhe qëfar përgatitni dhe kur pritet të dalë ajo që jeni të me përgatit? Unë jam vit 4-t edhe për momentin jemi të punu me Qëndrim Rianin, është të e përgatit shfaqen tonë diplomës. Cilën shfaqen, cilën tekst? Ëndra një natë vere, Shakespeare-i. Po, jo krejt vepra, është vetëm një fragment, skena e zonat gjive, edhe pritet së shpeti, ende nuk e dim, kur, po besoj, ka filimi i mujë tjetër do dalë, besoj. Do delë, mirë po nuk djenë ndë datat, që me, i bje që tjetë kjo provimi i hapur, me që jeni tani vëti 4. Po, pa tjetër, do jeti hapur, po përshka këtë shfaqës që e kishim, edhe ngecën pak, po, jemi dhe ridiku, besoj që do arim, ka filimi i mujë, do arim të nëzirë. Dhe me këtë shfaqë njëkosisht edhe do diplomoni. Po. Mirë, kujtime ti këtu në cili vit je në Shkup? Unë këtu viti 3, jo. Këtë semestr jena të punu shëptori i 23-ve, kur dhe jetë nuk e dimas ne, po besoj dheri ka 15 qëshorë. Se edhe për ju ka paracit pak kjo e keni ngecu me punën me që keni qenë të kyqur në këtu? Kena ngecu në basë, amo shtash pak ma shumë punë edhe. Edhe doja dini, dhe me thëmë pastaj edhe ju ngellet edhe një vit. Mirë, për në fund fare, kur është repriza e radhës e vdekjes e Dantonit dhe në bazë diplomimit, pritni të zini vend në ndonjë teatr? Për reprizën e di. Peqen e dit nuk e... Aty se di. Repriza është me 4 qëshorë. Ora 22, 10 mbramje. Vazhdojmë të jetë në orë, po, në orë 22. Po, përshkatë të Ramazanit. Saj përket pytjes e dytë, normalisht kemi shpresa edhe dëshirë të madhe për të punësu, për të punu sa ma shumë. Po, ja lejm fatit, se di, nuk e di. Dhe ja lejm fatit, kujtime ti ke edhe një vit, kështu që... Kështu që... Ke pak rahat ti, ke pak rahat lëk edhe një vit dhe pas taj. Po, të knaqëm studim. Studim maj shpresat. Unë ju dëshiroj gjithë të mirë dhe shpresoj që gjithë të atër vlen t'i hap dyrt për ju studentës e se vërtet jeni të përkushtuar në pun dhe gjithë të pun e mirëni me shumë seriozitet dhe me shumë përgjithsi dhe kështu që besoj se dhe vazhdoni edhe në të ardhmen kur ma do jeni edhe aktore profesionale që mos t'i bëni bisht punët. Shpresoj, që kështu vazhdo fshim. Kemi si janë dëgjiroj dhe dhe kemi kështu si dëshmi. Nejse! Mirë, ju urej shumë sukses në reprizën e radhës, edhe ty Ajshe, edhe ty kujtë. Falimderit shumë. Falimderit për ftesën. Edhe të presim reprizë. Po. Falimderit, besoj se do vjedhe në reprizë nëse mundësojt edhe pse në premier isha. Po, po. Miqë të dashur, pra patëm vetëm 2 studente, edhe pse numri studenteve në pjesëmarrëse në këtë shfaqje është më i madh dhe folëm pra në shfaqen vdekja e Dantonit, dhe paka shumë ndam atë përvojt të tyre, atë energji, atë bashkëpunim që kam pasur edhe me aktor tjerë profesional në një shfaqje të madhe, aqë më tepër në regjitë të madhe, regjisorit të madhe në Tino Mustavish. Këtu dëbëjmë një shkëputje dhe me pas këthejemi për ta përmbyllur ditën e re.